Kjo është fjala e Zotit. Dhe është Bibla ime. Unë besoj në të. Mendja ime është e hapur. Për të dëgjuar fjalën e Zotit. Fjala e Zotit do të sjellë shërim. Bekim. Dhe çlirim. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Lavdi Zotit. Zoti është i mirë. Edhe unë besoj në fuqinë transformuese të fjalës së Zotit. Nëse ju do lexoni Biblën, po ta hapni nga fillimi dhe filloni dhe lexoni zanafillën, fjala e Zotit thot: bota ishte errët, pa trajt, por Perëndia tha dhe foli dritë dhe bota mori dritë. Pra, errësira u largua dhe drita erdhi. Prandaj unë sot dua që ju ta kapni këtë gjë. Dhe dua që sot të mendoni, tema që unë do flas sot është shëndeti i mirë. Perëndia do që ti të kesh shëndet të mirë. Thuaj bashkë me mua, Perëndia do që unë të kem shëndet të mirë. Thuajeni atë që keni të djathtë ose të majtë, Perëndia do që ti të kesh shëndet të mirë. Tani, shëndeti i mirë përfshin disa fusha. Përfshin anën frymore, kur ne besojmë te fjala e Zotit, fjala e Zotit prodhon besimin dhe ne shpëtohemi nga një sëmundje shumë e keqe. Sëmundja më e keqe në botë, dini kush është? Mëkati. Nga mëkati vijnë gjitha sëmundjet e tjera. Dhe Zoti na shëron, ka siguruar gjakun e Krishtit për të na shëruar nga kjo sëmundje. Pastaj problemi tjetër është që ne kemi probleme shpirtërore. Ne kemi probleme me mendjen, ne kemi probleme me emocionet, me ndjenjat, me vullnetin ton. Dhe kemi nevojë të shërohemi dhe aty. Dhe Romakët kapitulli 12 vargjet 1 dhe 2 fjala e Zotit thot për të rriuni në mendjen tuaj. Dhe fjala e Zotit ka aftësi të na rri për të rri në mendjen ton. Por gjithashtu ne kemi nevojë që të marrim shërim fizik dhe Zoti mund të na shërojë edhe në fizikun ton. Gjithashtu ne kemi nevojë që të kemi edhe bekime, bekime financiare, bekime me njëri tjetrin dhe Zoti mund na shërojë dhe në këtë fushë. Dhe ne do të shikojmë pak se çfarë është shëndeti. Shëndeti i mirë mendor. Sot do të flasim për mendjen. Është një fushë betejë shumë e rëndësishme. Sepse kemi nevojë që të bëjmë betejën në mendjen tonë. Ktu është momenti dhe vendi ku armiku na sulmon. Djalli vjen dhe mbjell gënjeshtra në mendjen tonë. Njerëzit shpeshherë kanë gënjeshtra për veten e tyre, kanë gënjeshtra për Perëndin, mënyrën se si mendojnë për Zotin, dhe kanë gënjeshtra për njerëzit e tjerë, mendojnë gjëra të këqija që mund të jenë gënjeshtra që mund mos jenë të vërteta. Dhe kjo krijon konflikt brenda tyre. Por fjala e Zotit thotë që aty zhvillohet betejë në mendjen tonë, në moment që ti shikon që një gënjeshtër nga Eligu po vjen, atëherë e lufton në emër të Krishtit dhe kjo gënjeshtër largohet. Prandaj ne duhet të shikojmë pak çfarë është shëndeti mendor i mirë. Shëndeti është një gjendje e mirëqenies së plot fizike, mendore, frymore, shoqërore dhe jo thjesht mungesa e sëmundjes. Pra, dikush mund të thotë që unë nuk kam sëmundje dhe jam mirë nga ana shëndetësore. Jo. Mund të mendosh si një pyetje që mund të shtrosh vetes është si janë emocionet e tua. Çfarë mendon ti për veten tënde? Çfarë mendon ti për Perëndin? Çfarë mendon ti për të tjerët? Shëndeti mendor mund të konceptohet si gjendje e mirëqenies në të cilën një individ, pra një person, kupton këto gjëra. Çfarë kupton? Aftësitë e veta. Ti kupton kush je ti. Shpeshen e kemë par njerës që mburen, tregojnë lloj-lloj historirash vetëm për të marrë lavdi për vete. Po në fakt, ti e dëgjon edhe ndoshta me përulësi dikush nuk i thot asnjë laf,
Por e di që kjo që po thot është gënjeshtër. Ne duhet të dim kush jemi ne në të vërtet. Dhe Biblia nga mëson se kush jemi në të vërtet. Kur ne themi që thuaj pas me, unë jam drita e botës, unë jam kripa e tokës, unë jam fëmijë i Perëndisë, kjo është e vërtet ajo që ti je. Djalli nga ana tjetër të gënjen dhe thot që ti nuk vlen, ti je kot, ti nuk e aftësi. Çdo njeri nga ne ka aftësi, Zoti ka vendosur aftësi çdo njeriu. Tani puna jote dhe detyra jote dhe detyra ime është që ti të zbulosh vetë. Ti nuk e nevoj të shkosh në një falxore, të shikosh filxhanin, se çfarë do thojë ajo, çfarë aftësi ke ti, është budallik i madh. Ja ku ke Biblën, s'ke nevoj për një gjë të tillë. Nuk e nevoj të shkosh në për yshtar, që ata të yshtin apo të këndojnë, që të tërgojnë ty të ardhme, nuk ke nevoj. E vetme gjë që ti ke nevoj është të dish se çfarë thot Zoti për ty. Ajo është e vërteta absolute. Të gjithë studiosit thonë që e vërteta është relative, po, e vërteta e botës është relative, që do thotë e ndryshushme, nuk është 100% ashtu, çfarë thonë të tjerët, por, ajo që thotë Zoti është 100% e vërteta. Pra ndaj shumë e rëndësishme dhe nevojshme që ti të lexosh Biblën dhe të dish çfarë thotë Zoti për ty. Zoti thot që ti je i suksesshëm. Zoti thot që unë kam vendosur fuqinë e ringjalljes në ty. Atëherë pse mendon që je i dështuar? Atëherë pse je i trishtuar? Atëherë pse je i mërzitur kur Zoti thot unë kam vendosur gëzimin brenda teje? Ku e shikon ti? Ti mbase ti e shikon te puna, ndoshta puna nuk po ecën. Ndoshta kushtet, dëgjojmë luftë, dëgjojmë lajme, ndoshta do ishte mirë ta fikësh televizorin dhe mos dëgjosh lajme dhe lexosh Biblën. Sepse ne nga mëngjesit dhe në darkë dëgjojmë lajme të këqija. E keni vënë re që lajme të këqija shikojnë më shumë, unë ndodhi kjo, ndodhi ajo. Ca gazetarët i shtojnë vetë se si janë, por ne kemi nevojë të lexojmë lajmin e mirë. Bibla është lajmi i mirë. Lexo lajmin e mirë. Mund të përballoj streset normale të jetës. Pra, një njeri që di aftësitë e veta, një njeri që di se kush është Zoti, një njeri që di se kush është ai në Krishtin, di të përballoj sulmet. E dini që Zoti ka një plan të mirë për ty, po djalli ka një plan të keq për ty. Por ama kur ti e di se kush je, ti mund ta përballosh të sulmin. Çdo mëngjes ti mund të ngrihesh dhe thuash unë jam i bekuar kur dal dhe unë jam i bekuar kur hyj. Zot falënderit për këtë ditë, edhe po të jetë ditë me shi, edhe po të jetë ditë me erë, po të jetë ditë me fortunë, ti thua Zot falënderit për këtë ditë. Unë do gëzohem sido që të jetë dita, sido që të jenë rrethanat, sido që të jenë njerëzit që unë do takoj, unë do gëzohem ku? Në Zotin tim. Pra kur ti e kupton këtë gjë, dhe ky njeri pastaj mund të punojë në mënyrë produktive, prodhuese, të fryçshme. Zoti i tha Adamit dhe Evës, ua krijova kopshtin, krijoi pemët, i krijoi shumë të bukur amadje, sepse kur ne dalim sot akoma në pyll, ne kënaqemi, na shplodhin syt. I krijoi edhe për ushqim, edhe për të prodhuar jetën, por Adami dhe Eva zgjodhën që nuk të mos marrin nga pema e jetës, morën nga pema e mëkatit dhe çfarë shijuan? Nuk shijuan jetë, shijuan vdekje. Ky mallkim rrambi gjithë racën njerëzore. Tani Jezusi erdhi dhe hoqi këtë mallkim. Dhe Zoti ka ardhur që të na riaftësojë ne. Prandaj un gulkëm gjithmonë dhe marr Biblën dhe them kjo është fjala e Zotit. Bibla është ajo që ty të riaftëson, është ajo që të transformon komplet jetën tënde. A do që jeta jote të jetë transformuar, kushtoj vëmendje Biblës dhe mbushe mendjen tënde me fjalën e Zotit. Kështu transformohet mendja jonë. Deri dje ne mendonim me mendjen e mëkatit, deri dje mendonim dhe besonim gënjeshtrat e djallit, por sot unë nuk i besoj më gënjeshtrat e djallit. Unë nuk i besoj më frikës, unë nuk i besoj me ankthit, unë nuk i besoj me shqetësimit, por çfarë? Unë besoj fjalën e Zotit. Gjithçka do shkoj mirë me mua. Bekimet janë në rrugën time. Unë jam duke ecur, jam duke jetuar jetën time. Bekimet janë duke ardhur drejt meje. Bekimet janë duke më ndjekur nga pas,
Bekimet janë në të majtën time, bekimet janë në të djathën time, dhe bekimet janë rreth e qark meje. Pse? Sepse fryma e Zotit është rreth e qark meje, dhe atje ku është fryma e Zotit, aty është liria, aty është bekimi, aty është çlirimi. Është fuqia e ringjalljes, ajo fuqi që u investua në Krishtin. Krishti ka kurorën e jetës. Krishti në kryq e mundi shejtanin, e mundi larqoftin, e mundi djallin, si të doni vjen i emrin, ai e mundi problemin. Prandaj ti dhe unë duhet ta dim të gjë. Dhe duke ditur këtë gjë, duke besuar të gjë, Zoti ndryshon jetën time, ndryshon jetën tënde dhe ne bëhemi të frytshëm, ne bëhemi produktiv. Njerëzit gjen jetën ku? Tek ty dhe tek unë. Ti bësh objekt bekimi për të tjerët. A do që ti jesh objekt bekimi për të tjerët? Merre këtë librin tu dhe fillo lexoje, studioje, medito mbi të. Dhe fjala e Zotit do të prodhoj jetë. Kjo është pema e jetës. Ajo pemë që Adami nuk e hëngri, erdhi Jezusi Adami i dytë dhe u bë vetë pema e jetës, edhe solli fjalën e tij që ti dhe unë ta marrim dhe ta hëngrim. Profeti Jeremia tha, kur e hëngra fjalën e Zotit, në fillim me erdhi e hidhur. Pse të vjen e hidhur në fillim? Po sepse thotë shikose, ke këtë mëkat në jetën tënde, ke këtë problem në jetën tënde, ke këtë karakter, do shta zemërohë shpejt, do shta reagon në zemërim, do shta reagon në lëndim, e ka pasur lëndime në jetën tënde të shkuar, prandaj ti po reagon kështu. Por, në qoftë të gjitha këto gjëra, ti i merë dhe i paraqit para Zotit, Zotit do të transformoj. Ini të ndershëm me Zotin. Thuaj Zot, po, unë e kam, po, unë e kam qenë i lënduar. Mos e fshi lëndimin, Zotit e ti. Por që lëndimi të dalin nga ty, rënja e hidhërimit të dalin nga ty, duhet që ti ta pranosh, të thuash, po, unë e kam mëkatin, po, unë e kam këtë lloj problemi në jetën time, po, unë zem shpejt, po, unë shaj, po, unë godaf, po, unë bëj këtë, po, unë bëj atë. Dhe kur ti e pranon, Zoti vjen dhe transformon jetën tënde. Prandaj shumë e rëndësishme që ne të jemi të frytshëm dhe pastaj ne të japim kontributin ton. Ku? Në komunitet. Në jetën ku jetojmë. Kush është komuniteti ynë? Kisha jonë është komuniteti ynë. Bashkësia jonë është komuniteti ynë. Kisha në e hershme jetoni në një fjalë që quhet koinonia, që do thot bashkësi, që do thot komunitet, që ata luteshin për njëri tjetrin, ata e bekonin njëri tjetrin, ata e flisin me dashuri njëri tjetrit, dhe ti e mbështet njëri tjetrin. Ti nuk e shikon tjetrin kur vjen në kishë, o, erdhi kjo, shiko sa më një madhe, shiko si vishet, shiko si lëviz, shiko si bën këta, o, po pse vetëm kjo do bëj këta, po pse vetëm ahi do bëj atë, jo. Ti e shikon me dashuri. Dhe ndërsa ti e shikon me dashuri, Zoti të përdor ty, për të sjell bekime në jetën e të tjerëve. Dhe ndërsa ti sjell bekime në jetën e të tjerëve, Zoti fillon dhe të plotëson ty. Shëndeti i mirë është një gjendje e plotë. Ti bëhesh i plotë. Jezusi të bën ty të plotë. Të plotë ku? Në frymë. Sepse fryma jote rilind nëse ti beson në Jezusin si Zot e shpëtimtar të jetës tënde, ti ke rilindur. Nuk je më ai që ishe, po je një krijesë e re. Në mendje, Zoti fillon dhe transformon mënyrën e të veprurit dhe pastaj në fizikun tënë, sjell shërim dhe pastaj mënyra si vishesh, vishesh bukur me jeshi i pastër. Ti je plavdi Zotit në gjithë jetën tënde, në mënyrën se si flet, në punë, në familje, kudo ku ndodhesh. Ti kthehesh në lavdi për Zotin. Ti je një qënje sociale dhe nuk je thjesht mungesa e problemeve. Mendoni për këtë gjë, mendoni për këtë fjalë, fjala shalom. Fjala shalom është fjalë ebrahike që mund të përkthejmë sot edhe harmoni. Keni pasur në që të luajnë Emanueli bashkë me Ledion dhe me Regjinën, do të gjejnë akordin e duhur. Dhe kur ata luajnë akordin e duhur, vija melodike shkon në rregull, muzika, ritmi dhe zëri. Dhe pastaj na ndihmojnë ne që ta adhurojmë Zotin dhe të lavdërojmë Zotin.
Për këtë është grupi adhurimi. Ne nuk adhurojmë muzikën, ne nuk adhurojmë njerëzit, por ata thjesht na ndihmojnë ne që ne të këndojmë bashkë me ta. Dhe është mirë që ti këndosh bukur Zotit. Nëse ti dëgjon në një që s'ka vesh për muzikë, themi ne kur i bie qemanes, ti nuk do kënaqesh duke e dëgjuar. Por ne duhet jemi në harmoni me Zotin. Ne duhet jemi në shalom. Shalom do të thot paqe, për kthehet fjalë për fjalë paqe. Po kur themi paqe, nuk do të thot thjesht, për shumë në Shqipëri ne jemi në paqe se s'ka luft. Por nuk do të thot paqe, vetëm se s'ka luft. Do të thot që ti ke një marrëdhënie të ngushtë me Zotin. Do të thot që Zoti është treja jote. Do thot që ti banon në Zotin, do thot që Zoti është pjesa jote dhe ti je pjesa e Zotit. Do thot që Zoti është Zoti yt dhe ai merr në kontroll jetën tënde. Do thot që aty ka shërim, që aty ka çlirim, që aty ka bekim, që aty ka kopshtin e Edenit në jetën tënde. Do thot që ti jeton në vendin ku rrjedh qumshti dhe mjalti. Kjo është shalomi i Zotit. Kjo është paqja e Zotit. Dhe ne duhet ta kuptojmë fjalën e Zotit. Ne duhet kemi harmoni. Harmoni në katër fusha. Zoti kur e krijoi Adamin dhe Evën, e mori dhe vendosi në kopsht. Tani Zoti krijoi të parin kopshtin. Prandaj është e rëndësishme që ne ta lexojmë studion Biblën. Zoti krijoi kushtet në fillim. Dhe pastaj, njeriu. Mëkati ndryshoi raportin. Mëkati e bëri njeriu të varur nga kushtet. Zoti i tha Adamit, ti do kujdesesh për kopshtin, kurse sot ne shikojmë që njeriu ka nevojë për kopshtin. Kopshti kishte nevojë për Adamin, jo Adami për kopshtin. Kopshti u krijuar për Adamin. Puna është krijuar për ty. Jo ti për punën, po pse ka njerëz janë sklevër të punës sot? Pse ka njerëz janë sklevër të para sot? Sepse nuk kanë kuptuar dot raportin kryesor. Cili është raporti kryesor? Raporti kryesor është ti dhe Perëndia. Zoti na ka vendosur ne në paqe me Perëndin. Pra, ne ishim armiqtë të Perëndisë sot Romakët 5:8, dhe Krishti vdiq në kryq kur ne ishim armiq të tij. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne ta lexojmë Biblën dhe ta kuptojmë që Zoti na ka vendosur në harmoni me Perëndin, në shoqëri. Zoti krijoi Adamin dhe Evën që të kishte shoqëri, nuk i krijoi si sklevër. Thuajni njëri tjetrit, Zoti më ka krijuar mua që unë të kem shoqëri me Perëndin. Dhe përmes frymës së shenjtë, përmes gjakut të Krishtit, kjo është e mundur. Amen. Gjëja e dytë që ne duhet kemi harmoni është me veten tonë. Ka shumë besimtar që vinë për kisha, që nuk e kanë mendjen të transformuar, janë të shpëtuar, pra i është falur mëkati, besojnë te Jezusi, por nuk i është transformuar mendja, jetojnë njësoj si mendjen e vjetër. Dhe këta njerëz nuk përjetojnë bekimin e Zotit. Zoti nuk do që thjesht ti të bësh besimtar që një ditë kur ne të vdesim të shkojmë në parajsë. Kjo do të ndodhi. Por Zoti do që ti ta përjetosh parajsën këtu. Zoti do që ti ta përjetosh dashurinë e tij këtu. Zoti do që ti të marrësh bekimet e tij sot këtu. Dhe ti duhet të gjesh harmonin me veten tënde dhe me fjalën e Zotit. Kush jam unë në Krishtin? Kush jam unë? Kush je ti? Ti nuk duhet ta besosh thjesht unë jam drita e botës, unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon, vetëm se e thot pastori te kisha. Jo. Ti duhet ta besosh sepse ti je. Ti duhet të gjesh këtë ekuilibër. Kush je ti në Krishtin? Është detyra e çdo besimtari ta marrë Biblën dhe ta lexojë dhe ta studiojë kush jam unë në Krishtin. Shumë besimtar nuk gjejnë dot lumturinë, nuk gjejnë dot dashurinë, nuk gjejnë dot paqen,
kanë hidhërim në zemër, kanë mërzitje, sepse nuk e gjejnë dot këtë, kush jam unë në Krishtin. Kush je ti? Adami dhe Eva këtu gabuan, sepse fjala e Zotit thotë që Perëndia i dha autoritet mbi të gjitha bishat e fushës. Gjapri ishte një nga bishat e fushës. Ata kishin autoritet, ti thoshin, Adami kishte autoritet, ti thoshte gjapit, zhduku mos fol me gruan time, mbyllë gojën, qëro nga kopshti. Kishte autoritet ta nxirrte jashtë, por nuk e bëri. Sot Jezusi na ka dhënë autoritet që ne ta nxjerrim jashtë gjarprin nga jeta jonë. Mos e lejo që i ligu të flasi. Gjarpri i lashtë e quhen zbulesa. Ati i gënjeshtrës, thot Jezusi. Djalli është baba i gënjeshtrës, është ai që lindi gënjeshtrën. Por ti dhe unë, duke besuar të vërtetën, ne e nxjerrim gënjeshtrën jashtë. Dhe pasi ti ke vendosur harmonin me Perëndin, dhe këtë e ka siguruar vetë Zoti, nuk mund ta vendosësh ti, nuk mund të bëhet me forca tona, nuk fitohet me vepra tona, thjesht merret me një akt besimi. E dyta vjen besimi shoqërohet nga vepra, besimi pa vepra është i vdekur. Nuk mund të jesh besimtar dhe të jesh hajdut. Nuk mund të jesh besimtar dhe të jesh gënjeshtar. Nuk mund t'jesh besimtar dhe t'jesh kriminel, t'jesh urejtës. Ai që uren, është ai që vret, thot Biblia. Nëse ti ke urejtje në zemër, është njësoj baraz me vret, me vrasjen. Dhe prandaj ne duhet kemi kujdes që ta marim dhe ta vendosim në zbatim fjallën e Zotit. Duhet të keni harmoni me të tjerët. Vetë vetiu lind dashuria. Kur ti ke dashurinë e Zotit brenda teje, ti ke dashuri për të tjerët. Ti fillon dhe lutesh për të tjerët. Në qoftë se ke probleme me një njeri, çfarë duhet të bëj? Gjëja e parë, lutu, Zot bekoj këtë njeri. Wow. Apostulli Paul shkon deri aty sa thotë, mos e mallko atë që të ka bërë keq. Bekoje. Kur ti bekon atë që të ka bërë keq, Zoti të bekon ty. Që unë nuk e konsideroj fare me të tjerët, unë konsideroj që do mendoj Zotin, unë duhet të nderoj Zotin. Nëse ti do të nderoj Zotin, bekoj. Dhe kur ti i bekon, Zotin të bekon ty. Ti hap portën e bekimit me Zotin. Pra duaj të tjerët, duaj njëri tjetrit, thot Biblia, shërbeni njëri tjetrit. Shpesher kur unë bëj gjëra për njerëzit, njerëzit mendojnë që, wow, po, qëne? Më kujtohet para disa kohë, Zoti më foli që duhet shkoja në Kukës për të ndihmuar një familje. Dhe, kur ne shkuam atje, ajo tha, po, qëne? Si ka mundësi? Dhe unë i thashtë, nuk jam unë, Zoti të do ty. Kjo është arsyeja pse ai më foli mua që të nisem nga Tirana, të marrë makinën dhe të viktu në Kukës. Pse? Sepse të do ty. Unë jam thjesht një instrument, unë jam se i teli që për cilë, fjallën e Zotit, bekimet, çdo gjë. Ato që Zotit mi jep mua, unë t'i jep ty. Ti ato meri dhe jepja dikuj tjetër, dikuj tjetër. Sfidojni veten, mos hajdeni vetëm këtë të djelen që vjen. Me do, unë do marë gruan me vete, unë do marë vajzën me vete, unë do marë djali me vete, por në qofë sa ta nuk duan mos besherë. Meri me dashuri. Meri me dashuri, jo me shërë. Sepse Krishti na fitojnë me çfarë? Me dashuri. Pra, hiqe frymën e shërit. Dhe ekuilibri 4 është me natyrën. Zoti i tha Adamit, punoje kopshtin. Zoti na ka dhënduar shumë njerëz janë në gjendje të varfër, madje edhe në Shqipëri, sepse nuk e vendosin trurin në punë që shiko, unë këto kam, po ama me këto që kam, do të mbaj të pastër, do të mbaj të rregullt, dhe të filloj të punoj pak e nga pak. Kam një mikun tim aty te Lagja, unë me shaka i theras bej aty, ka goxha prona, mund të mos punon të fare, mund të rritë duar kryq, por a i shkon punon edhe për 10.000 lek, edhe për 15.000 lek të vjetra, por po ti mbledhësh në fund të muajit, ato
dalin aq sa ty të mjaftojnë për të bërë gjëra. Zoti do që ti të vendosësh në punë aftësitë që ti ke. Mund të kesh capula aty të shtëpia, shtoj. Shiti vezët, shiti pulët. Nuk e di ku jetoni, mund të jetosh në fshat, mendo, mund të bleca qengja. Dhe Zoti mund të bekoj ty. Zoti thot, unë do bekoj frutin e duarve të tua, punën e duarve të tua, do të bëj të frutshme. Zoti do që ne ta shtrydhim trurin. Zoti është krijues dhe ti je krijues. Ne jemi krijues. Zoti do që ti të krijosh për veten tënde dhe ti duhet ta përdorësh natyrën për të mirën tënde. Shpesh herë ka lagje që për shembull i ka rrugët pis. O se ndi qeveria, çfarë do bësh ti? Por nuk e ke një lopatë në shtëpi, të mblidhësh 3-4 komshinë ta pastrosh vetë. Para shumë kohësh prindrit tanë i mbanin rrugicat xhix, i pastronin, pse? Dilnin vetë ata. Nuk e di në Korç e kanë zakon sot e kësaj dite që i mbajnë xhix rrugët. Pse në disa lagje rrugët janë xhix dhe në disa të tjera janë pis? Sepse këta që janë pis, presin që të vit dikush tjetër, mos prit që të vit dikush tjetër, duart i ke, fillo dhe pastron. Dhe kjo është që ti gjen harmoni me natyrën. Natyra pastaj të shërben ty. Zoti ja ka besuar natyrën kujt? Neve. Jo në natyrë në ka krijuar ne, është gabim ajo që Darwini ka thënë. Zoti në ka krijuar ne, dhe ne nuk jemi sklevër të natyrës, natyra na është dhënë ne që ne ta punojmë, ta administrojmë dhe ta përdorim për të mirën tonë. Shëndeti i mirë mendor është më shumë se sa mungesa e ndonjë sëmundje mendore. Shëndeti i mirë mendor është mirëqenia ose harmonia brenda vetes. Ka shumë njerëz që kërkojnë dhe thonë, pastor, nuk kam paqe. Jezusi është princi i paqes. Shpeshherë kur dy besimtar zihen me njëri tjetrin, pyetja ime është, a e ke Jezusin? Okej, okay, a i besimtarja tje se ka. Okej, okay, a i, apo ajo, janë, ashtu si thua ti, ti e ke? Kjo është e nevojshme që ne ta kuptojmë që e kemi paqen apo jo. Shëndeti mendor i mirë varet nga marrëdhënia jonë me Perëndin, me fjalën e Zotit. Shëndeti mendor do të thotë se jeni në gjendje të përshtateni me situata të reja. Në mund t'i lëviz nga një vënd, në vëndin tjetër ka shumë njerëz që vinë nga rrethet në Tiranë dhe nuk përshtaten dot, nuk e kapin dot topin. Pse? Në Tiranë nuk është e lehtë të jetosh. Duhet të gjesh punë, mos mendoj që Tirana ka lek në Tiranë, më thonë shumë njerëz, më pastor, ka lek në Tiranë, ka lek, po Tirana është e ekër, po nuk punove, shëndet, nuk ta fëshkëllen njeri. Nuk është aq e thjesht. Dhe shumë njerëz mendojnë që ka lek në Itali, ka lek në Amerikë, po ata që janë atje thotë, oh, una bie bretku, nga më gjithë dhe ndarë, punojmë. Nuk është aq e lehtë nëse ti nuk punon. Duhet që të punosh. Duhet të përshtatesh me ekuilibrat e reja, kudo që ti shkon, duhet të përshtatesh. Duhet të punosh. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne t'i japim shtytje vetes tonë. Shëndeti mendor do të thotë që ti jesh në gjendje të përballosh streset normale. Pra, vin probleme, të tha dikush një fjalë në autobus. Shtyu këtu, shtyu atje, të foli keq në punë. Si do reagosh? Nuk do reagosh me nerva, nuk do reagosh me inat. Por çfarë? Fjala e Zotit thot durim. Fruti i frymës është durimi. E dini që fruti i frymës është durimi? Dhe nuk janë shtat karakteristika të një fryti. Ti nuk duhet i lutesh Zotit, o Zot më jep durim. Nëse fryma e shenjtë është brenda teje, durimi është brenda teje. Ti duhet të lejosh që durimi të dalë. Ti duhet të mësosh të shtrëngosh dhëmbët dhe mos të flasësh
me një herë. Mos të godasësh i pari. Ne nuk jemi në boks. Ti e fëmijë i Perëndisë. Do të thotë jesh produktiv dhe i fryqëm. Do të thotë të zhvillosh aftësit dhe zotësit e tua. Duhet të them tyre fëmijëve, më stoni në shkollë. Zoti do t'ju ndihmoj në provimet, por ama dhe ju duhet të mësoni, mos rini gjithë ditën në kompjuter dhe në telefon të shikoni YouTube. Bëjani me orar fëmijëve, mos i lejoni gjithë ditën në YouTube, sepse interneti i ka dëmtuar shumë fëmijë. Ne që jemi prindër, duhet kemi kujdes për këtë. Mos ja lini fëmijëve telefonin gjithë ditën, me orar. Mos e ndërprisni me një herë, sepse kjo i dëmton, por vendosni orare. Ne du të zhvillojmë aftësit tona. Të jesh në gjendje të ndërveprosh me të tjerët, pra të bashkëpunosh me të tjerët. Të punosh në ekip, të punosh në grup. Ka shumë njerëz që janë shumë të mirë kur punojnë vetëm, individualisht. Por Zoti nuk na ka krijuar të jemi vetëm. Zoti i dha një urdhër Adamit dhe Evës. Çfarë i tha? Shumoni dhe mbusheni tokën. Zoti nuk donte që ata të ishin vetëm. Zoti do që ne të punojmë në ekip, të punojmë të gjithë së bashku. Po ma kur jemi në ekip, njeri do komandoj, njeri do drejtoj, nuk mund jemi gjithë kokë. E thot Biblia, nuk mund jemi gjithë kokë. Njeri do jetë dorë, tjetri do jetë kamë. Por ama nuk mund të mendoj këmba që është më e pavlefshme se dora. Pse? Sepse të gjithë pjesët e trupit janë të vlefshme. Çpo me një gjemb të vogël ose një gjelpar, një nga mollzat, ku do të dhëmi? Këtu. Të dhëmi gjithë trupi. Pse? Dhe kështu duhet jemi dhe ne në kishmi njëri tjetër. Duhet të ndihem për njëri tjetërin. Duhet të lutemi për njëri tjetërin, duhet të mbështesim dhe duhet të punojmë në ekip. Dhe pastaj ti mund të marrësh një rol aktiv në komunitetin tënd. Pjetri thotë që ne jemi gurë të gjallë, nuk jemi, shoh, Zoti nuk na ka thirrur që ne të rrim vetëm në karrige në kishë. Zoti të ka thirrur që ti të fillosh të lutesh, që ti të fillosh të ngresh duart, të adhurosh, të lavdërosh dhe pastaj të fillosh të shërbesh. Ka shumë njerëz që vinë pa afrohen Pashk dhe thonë, "Ça do bëj kisha për Pashk?" Kam një pyetje, "Ça do bësh ti për Pashk?" Kisha do bëj punën e vetë, po ti që do bësh për Pashkë? A do i flasësh dikujt që ky mesaj është mesaj shprese? A do i thuash dikujt që Jezusi të do, eja në kishtë të përjetosh dashurinë e Perëndisë? Unë të dua ty, pse se unë lutem në shtëpi për ty? Njerëzit do çuditen që ose ti do lutesh në shtëpi për dikë, dhe në një moment të caktuar, ti do t'i thuash, shiko, unë të dua shumë, unë lutem për ty. Fillojeni nga kjo, lutuni për njerëzit, lutuni për komshin tuaj, lutuni për njerëzit që jeni rreth e qark. Dhe Perëndia do veproj, ti do marrësh një rol aktiv. Ne e thamë, ne nuk presim që do bëj qeveria për kishën, se për kishat qeveria s'bën asgjë, që da dini. Po unë dhe Aida gjithmonë, sa hapim sy, themi që do bëjmë ne për kishën. Nuk në tha qeveria shponi dhe mbi unë kishën alideni. Në tha Perëndia. Por nuk do në e thoshtë, në qofë se nuk do të apyestim, Zotë që do ti që do bëjmë për ty. Pra ndaj pyet e një Zotë, Zotë që do ti që do bëjmë për ty, dhe kjo është ajo mardhanja. Mardhanja nuk është që marim disa lutje nga Biblia, i bëjmë si poezi, edhe thuaj këtë lutje 7 herë në ditë. Jo. Nuk është kjo mardhanja. Mardhanja është që ti e pyet Zotin, Zot, ç'a do bëj unë për ty? Çfarë duhet të rregulloj unë në jetën time? Dhe Zoti vet do të drejtoj ty se si ti duhet i rregullosh gjërat. Nuk ka shëndet të mirë të njeriu nëse nuk e ka mendjen në rregull. Ka shumë njerëz që fizikisht janë shumë mirë, por mendërisht janë cop-cop.
Ti dhe unë duhet të kemi shëndetin mendor të mirë. Shëndet mendor i mirë do të thotë jesh në harmoni në të gjitha fushat e jetës. Pa shëndet të mirë mendor nuk mund të jesh në harmoni me veten tënde. Nuk mund të jeni në harmoni me komshinët. Në Tiranë nuk i flasin me gojë njëri tjetrit njerëzit sepse çfarë kanë frikë njëri tjetrit. Kjo frika nuk është shëndet i mirë mendor. Pse se kanë frikë, oh, kjo është nga Veriu, po kjo është nga Jugu, kjo është nga Korça, kjo është nga Gjirokastra, opa, ta janë kështu, ta janë kështu. Ne kemi lloj-lloj epitetesh, lloj-lloj termash për njëri tjetrin. Dhe gjitha kjo vjen nga frika. Zoti do që ne të kemi marrëdhënie të mira me njëri tjetrin. Dhe Zoti do që të veproj në mirëqenjen tënde mendore, emocionale, fizike dhe financiare. Pra Zoti do që ta preki komplet jetën tonë. Ne kemi folur që Zoti do të na shpëtojë nga mëkati, por sot po flasim për një pjesë tjetër që shumë e rëndësishme. Timoni i njeriu të mendja. Ne duhet të lëmë Zotin të ulet këmbë kryq në mendjen tonë. Kush mund të jetë i rrezikuar nga ndaj këtyre problemeve të shëndetit mendor? Çdo njeri që nuk e lejon Zotin në jetën e vet. Çdo njeri që nuk ka kuptuar se kush është ai në Krishtin. Është shumë e lehtë që i ligu ta ngacmojë. Dhe problemet mund t'ju ndodhin të gjithëve. Mos mendoni që vetëm unë kam të problem në kishë, jo, edhe unë përballem me frikën ndonjëherë. Ajo që bën diferencën është mënyra se si ti e lufton. Jo nëse vjen apo nuk vjen. Para disa vitesh unë kisha shumë probleme të rënda me veshkat. Isha me të vjellën. Doktorët këtu thanë që e morë rrugën. Por unë thash jo në emër të Krishtit. Zoti ka premtuar që unë nuk do vdes i ri dhe unë nuk do vdes i ri. Dhe unë u olla punkti dhe kërceve thash gur dil jashtë në emër të Jezusit. Çdo infeksion çdo që ti jesh dil jashtë në emër të Krishtit. Doli dhe kur shkova bërë analizat në Itali, tha doktori, je shumë mirë, nuk e asnjë gjë. Por unë e di që ishte Zoti. Ishte Zoti ai që veproi. Dhe Zoti bën mrekulli. Por si do veproj Zoti? Do veproj në mendjen tënde, në frymën tënde, përmes fjalës së Zotit, përmes fuqisë së frymës së shenjtë, që aktivizohet brenda nesh. Dhe kur fryma e shenjtë dëgjon fjalën e Zotit, nga goja jote aktivizon fuqinë e tij. Dhe çfarë ndodh? Ndodh shërimi pastaj. Ndodh çlirimi, ndodh bekimi pastaj. Ti merr paqen në mendje, ti merr nuk ke më frikë natën, nuk ke më ankth natën. Pse? Sepse ti je i sigurt. Ti je i sigurt ku? Në fjalën e Zotit. Ti ke hedhur rrej te lumi i Zotit. Shpesher njerëzit që janë të prekshëm, janë ata që kanë jetuar në situata stresuse, që kanë jetuar në paqartësi dhe kanë jetuar në varfëri për një kohë të gjatë. Një nga gënjeshtrat që Satani ka sjellë në jetën e njerëzve është që unë do jetoj i varfër, kështu do vdes. Pse? Sepse këta u njerëz shikojnë te vetja e tyre, nuk shikojnë te Zoti. Ti nuk je shpëtuar se ti ishe i mirë. Biblia thot që nuk ka asnjë njeri të mirë. Po ti je shpëtuar se Zoti të don dhe thjesht ti pranove dashurinë e Zotit. Dëgjove ungjillin dhe e pranove. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne ta kuptojmë këtë gjë. Kur ekziston mungesa e burimeve ose edukimit, shpeshherë për shkak se një nga rrënjët kryesore që të problemeve që kemi në Shqipëri është keq edukimi. E dini që ka edukim të keq? Ka edukim të keq. Ti po pyesim një ditë të takimi i fëmijëve, edhe një nga fëmijët than për bullizimin, ishte, dhe një nga fëmijët u bëjë, "O, si flasin mësuesët tona?" Mësuesët në Shqipëri bullizojnë fëmijët. Edukatorët i bullizojnë, dhe pastaj ne themi që pse vjen bullizmi? Në shtëpi mund të gjesh bullizëm. Atëherë çfarë duhet të ndodhi? Duhet të ndodhi transformimi nga fjala e Zotit.
Ne kemi Bibla thotë 2 Timoteu 3:16, edukim me drejtësi. Dashuria është edukim me drejtësi. Paqja është edukim me drejtësi. Kush jam unë në Krishtin është edukim me drejtësi. Dhe ti pastaj shërohesh dhe nuk reagon nga lëndimi, por reagon nga shërimi. Kur ka trazira, kur ka luft, ndodhin gjëra të tilla. Pas një përvoje dhune ose abuzimi, shpeshherë fëmijët e dhunuar dhe të abuzuar bëhen kriminela. Edhe ne çuditemi, oh, po nga ndodhi kjo? Kush e di ku? Dikush mund ta ketë abuzuar. Dikush mund ta ketë dhunuar. Dhe ta njerëz pastaj reagojnë nga dhuna dhe nga abuzimi. Shpesh ata ndihen të pasigurt dhe të pashpresë. Nëse fëmijët shikojnë prindrit e tyre duke debatuar, fëmijët përjetojnë pasiguri. Nëse ti ke një pasiguri brenda vetes, edhe ti thua ku e ka marrë, duhet që nëse çdo gjë është në rregull dhe bën hetimin, duhet të ke ndodhur diçka e tillë. Ti mbase se mban mend, por e ke përjetuar. Dhe shumë e rëndësishme që ti pastaj këtë pasiguri ta marrësh dhe ta çosh te Zoti. Zot, unë jam i pasigurt, por jo të fajsosh njerëzit që shkaktuan, ti falësh ata, të falësh veten dhe të marrësh sigurinë e Zotit. Siguria jon nuk qëndron te gjërat, nuk qëndron te njerëzit, por qëndron te Zoti. Ka shumë njerëz që ndjehen se nuk kanë besim të fortë tek Perëndia. Për shkak se ata mund të kenë qenë pjesë e ndonjë katastrofe apo ndonjë trazire, apo problemeve familjare, apo mund të kenë qenë të abuzuar, dhe ata përballen me probleme të rënda të shëndetit mendor. Shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm dhe Zoti do që ta preki në jetën tuaj. Dorëzohe mendjen tënde në dorën e Zotit, në autoritetin e fuqisë së frymës së shenjtë. Çështjet më kryesore që sillin probleme në shëndetin mendor janë abuzimi me drogën. Drogat krijojnë alucinacione. Dhe njerëzit që edhe pse e lënë drogën, kanë probleme pastaj me ankthin, kanë probleme me depresionin, me marrëdhëniet, kanë shumë probleme sepse ata jetojnë në ëndra të çuditshme. Dhe ka nevojë që Zoti t'i preki dhe t'i rinovojë. Alkolizimi, njerëzit që janë të alkolizuar, edhe këta që janë me drogë, abuzojnë të tjerët. Ne duhet të kemi kujdes që mos jetë alkoli që t'na drejtojë ne. Është shumë e rëndësishme kjo. Dhe pastaj këta njerëz përjetojnë izolim. Ne nuk duhet jemi të izoluar. Nëse ti ke ndjenja të izolimit, atëre duhet të fillosh të hapesh. Shumë njerëz vendosin një mur mbrojtës rreth e qark vetes së tyre dhe kur dikush i afrohet atij muri, i gjen belaja. Është shumë e rëndësishme që ne të lejojmë Zotin të hyjë në skutat më të errëta të zemrës tonë, të mendjes tonë, në korridoret e mendjes tonë, që të na shërojë. Pastaj është ankthi dhe depresioni. Zoti nuk të ka zgjedhur që ti të jetosh në ankth dhe në depresion. Zoti mund të shërojë, nuk është sëmundje, nuk shërohet me ilaç. Çfarë është? Është gënjeshtër e mendjes. Është për shkak se shumë njerëz, madje edhe shumë besimtarë, besojnë gënjeshtra në mendjen e tyre për Zotin. Shumë mendojnë që Zoti do i dënojë, do i vrasi, do i bëj këtë. Shumë të tjerë mendojnë që Zoti i ka harruar, i ka praktisur, dhe pastaj shumë të tjerë kanë probleme me veten e tyre, nuk gjejnë dot kush janë ata në Krishtin. Dhuna është një nga problemet. Dhe pastaj ka njerëz që kanë vështirësi për mbajtjen e punës. Ka shumë njerëz që lëvizin 2 muaj tu, 2 muaj atje, 2 muaj tu, 2 muaj atje dhe janë të paqëndrueshëm. Atëherë unë do të thoja, kjo ndodh
për shkak se ti ke një lëndim diku. Dhe nuk punon dot në ekip. Ndoshta je mësuar që të luftosh në familjen tënde dhe pastaj fillon lufton në punë, po s'ta pranojnë të tjerët luftën. Është shumë e rëndësishme që ne të gjejmë paqen në zemrën tonë edhe në mendjen tonë. Dhe lexoni Romakët 12:1-2. Fjala e Zotit thotë që ai mund të transformojë jetën tënde. Shpesh njerëzit kanë problem kur kërkojnë të drejtat e tyre, kërkojnë me aq dhunë sa mund të dhunojnë të tjerët. Ti nuk mund të kërkosh të drejtat e tua për të dhunuar të tjerët. Ushtroje mendjen tënde, transformoje mendjen tënde me fjalën e Zotit. Ne mund të punojmë për të ndërtuar një shëndet mendor të mirë. Tani, nga e shkuara, ti mund të vish me gjithë këto probleme. Por, në një moment, ke takuar Krishtin. Nga ky moment që ti ke takuar Krishtin, edhe në që se shkuara jote ka pasur probleme me mallkimet, fillojnë bekimet nga ky moment i tjetër. Prandaj, Bibla thotë që ti je krijesë e re. Fjala e Zotit na mëson. Jezusi kur u ngrit tek Luka kapitulli 4 vargjet 18-19 tha: Fryma e Zotit është mbi mua. Fryma e Zotit është mbi ty. Thuani pas meje: Fryma e Zotit është mbi mua. Ai më ka vajosur për të ungjillizuar të varfrit. Ai më ka dërguar për të shëruar ata që kanë zemrën e thyer. Për të shpallur çlirimin e të burgosurve, kthimin e të parit të verbërve, për të çliruar të shtypurit, dhe për të predikuar vitin e jubileut. Fjala e Zotit dhe fryma e shenjtë do të sjellë transformim në jetën tënde. Pra, tham fjala e Zotit dhe fryma e shenjtë. Marrëdhënia që ke ti me Zotin, duke kuptuar të vërtetën, do vi dhe do sjellë transformim në mendjen tënde. Fjala e Zotit është e plot fuqishme dhe jetë ndryshuese, transformuese. Lutja ime për ju është që të shikoj mendjen tuaj të transformuar. Zarafila 1:3 ne tham që fryma e shenjtë po lëvizte mbi sipërfaqen e urëve. Fjala e Zotit thotë që po fluturonte. Dhe unë imagjinoj si një shqiponj që fluturon lart e poshtë mbi ujëra. Toka ishte patrajt, ishte errët dhe fryma e shenjtë thjesht po fluturonte, po lëvizte. Çfarë po priste? Po priste një fjalë. Kur Perëndia tha dritë, drita u bën me një herë. Fryma e shenjtë duke lëvizur sot fjala e Zotit thotë që ai ka ardhur në veprat e apostujve 2000 vjet më parë, kur Jezusi u rigjall prej së vdekurish pas 50 ditësh, ai erdhi dhe fryma e shenjtë duke lëvizur në çdo individ që ka pranuar Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar, por ai është duke pritur që ti të flasësh një fjalë, të flasësh fjalën e Zotit. Ai është duke pritur që ti të thuash dritë, dhe kur ti të thuash dritë, dritë do ketë një jetën tënde. Besoje këtë gjë. Fjala e Zotit thotë 2 Korintasit 6:16 që ti je tempulli i frymës shenjtë. Dhe kur ti je tempulli i frymës shenjtë, fryma e shenjtë banon brenda teje. Besoje në zemrë fjalën e Zotit, zbuloje fjalën e Zotit dhe rrëfeje me gojë. Dhe kur ti e rrëfen me gojë, ajo do të ndodhi, sepse fryma e shenjtë po pret që ti dhe unë të flasim fjalën e Zotit. Fjala e Zotit në gojën tënde ka të njëjtin autoritet si fjala e Zotit në gojën e Jezusit. Jezusi është fjala e Zotit dhe këtë autoritet ai na i ka dhënë ne. Amen. Le të çohemi në këmbë. Shpallni pas meje. Në emrin e Jezusit. Unë besoj fjalën e Zotit. Dhe unë shpall sot që në këtë moment ka filluar
Rigjenerimi i mendjes time. Un kam një mendje të mirë dhe të shëruar. Frymëshënt eja dhe lëviz në korridoret e mendjes time. Un largoj hidhërimin, lëndimin, mallkimin, frikën, ankthin, depresionin, mërzitjen, në emrin e Jezusit, unë marr autoritet dhe unë shpall tani, se kam dashuri, se kam vetë kontrol, se kam durim, se kam paqe, në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja.